Antonella Berisha është një nga konkurentet e Big Brother VIP më të diskutuara jashtë shtëpisë. Ndoshta për shkak se nuk ka kaluar shumë kohë që kur e kemi parë në emisionin Përputhen. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Sigurisht ajo për çfarë mbahet mend më shumë Antonella, është mos marrëveshja me Ledianën për Mevlanin, i cili në fund zgjodhi Ledianën. Por apo vazhdon ende akoma kjo armiqësi, me sa duket po. Ledjana ka komentuar në Instagram, dihet kur është pyetur se këtë do donte të largonte nga shtëpia e Big Brother VIP. Të gjithë kanë aluduar se sigurisht e ka për Antonelën. Ledjana e ka akuzuar Antonelën si dikush që ndërhynte në çift dhe se deri në momentin e fundit i ka kërkuar me Mevlanit të dilnin çift bashkë. Ledjana rëfeu se ajo dhe Mevlani do të deklaroheshin që në takimin e 4, ku kanë dhënë puthjen e parë. Por Antonella e mori vesh dhe krijoi një situatë dramatike në emision, duke bërë që deklarata e tyre të shtyhej për më shumë e më vonë. Gjithashtu ajo ka treguar që ata dy nuk e ndërprin komunikimin mes tyre.